Në Gjirokastër në fshatin Bularat po mbahen ceremonit për të përkujtuar ekstremistin Konstantinos Kacifas, i cili një vit më parë u vran ndërsa qelloi me armë kundër policisë pak para një ceremonie për ditën e festës së Greqisë. Një ditë më parë, policia shqiptare pengoi disa persona të hynin në Shqipëri, mes të cilëve edhe babis Haralambos Karathanos, ndërsa pak minuta më parë në ceremoninë familjare morën pjesë edhe konsulli grek në Gjirokastër, kryetari PBD-njës dhe ai i Omonias, ndërsa të afërmit e Kacifas penguan gazetarët shqiptar të ndiqnin ceremoninë. Në një ditë, 1800 shtetas grek kanë hyrë në kufirin jugor nga Kakavia dhe Qafbota. Disa prej tyre morën pjesë në ceremoninë e përvjetorit të vrasjes së Konstantinos Kacifas në Bularat, por mjaft të tjerë do të jenë dhe në ceremonitë që do të organizohen të hënën në Gjirokastër me rastin e ditës së Greqisë. Në Qafbot, policia ndaloi dje babis Haralambos Karathanos, një aktivist ekstremist i organizatave të Vorjo e Pirit, i cili më herët të shoqëruar nga policia shqiptare. Në Bularat për të marrë pjesë në ceremoninë private të familjes së Kacifasit shkuan edhe konsulli grek në Gjirokastër, por edhe kryetari i PBD-njës Vangel Dule, ndërsa të afërmit e Kacifas tek dera e Varrezave lejuan gazetarët grek të hynë dhe penguan ata shqiptar. Që nuk ju dua, nuk na doni ju, nuk ju dua me ne. Ku jetoni? Edhe atje, ku të dua ju do. Sa vite jetoni? Keni parë ndonjë sketch nga neve që jemi këtu apo nga kush? Kam parë nga popull shqiptar, nga policia, nga shteti, nga çdo njeri keni parë. Pse vran djali? Na thoni pse keni vran djali? Pse u vini këtu? Ç'u vini këtu? Që rroni ktheja. Gjatë ceremonisë edhe nëna e Kacifas reagoi ashpër. Tradhtarët, përse i ndaluan njerëzit të vinë, se janë tradhtar. Thyeni turin, vrajnë, një shfarosin, janë tradhtar. Nuk ka qeveri këtu. Vorjo e Piri është tokë greke, ne jemi grek. Do luftojmë dhe asgjë nuk do na ndal. Jam krenare për ty, birim. Fredi Beleri ishte në ceremoni në emër të Omonias. Presim, erdhëm të kushëllojmë familjen në mënyrë paqësore, siç po shikoni nuk ka ndonjë incident, njerëzit janë të gjithë paqësor, janë në kysh. Është detyra jonë të kushëllojmë familjen, cila do të jenë anë të vdekjes. Minoritarët në Shqipëri janë aq sigurt sa janë edhe pjesa tjetër e popullit shqiptar. Ka probleme në mosbatimin e të drejtave të njerëzit që kanë të bëjnë me arsimimin në gjuhën amtare greke, të pronat kryesisht i marr. Them çështje sigurie për mua nuk ka. Ndërsa kreu i PBD-njës Vangel Dule kritikoi atë që e cilsoi si zgjedhje të gabuar. Në këto momente, nëse do të shikoni, dhe do të shkoni në rreth rrotullimin që në Jorgucat, që shkon për në Gjirokastër dhe në Saran, do shikoni forca policore të armatosura me pajisje të sofistikuara që nuk kanë asnjë lidhje me situatën bizotëruese në Dropull. Dropulli është sipas të gjitha statistikave zona më e qetë historikisht në Republikë me kriminalitet zero. Dhe duhet ta dinë të gjithë duke filluar që nga ministri i Brendshëm dhe nga kryeministri që janë frymëzues të këtyre praktikave se Dropulli nuk mund të terrorizohet me mentalitet dhe metoda policeske. Konstantinos Kacifas u vran nga policia shqiptare një vit më parë, pasi para ceremonisë për festën e Greqisë doli në qendër të fshatit Bularat me një armë Kalashnikov, qelloi mbi policinë dhe u strehua në një kodër sipër fshatit, duke mos u përgjigjur thirrjes së forcave Renea për dorëzim. Ngjarja më pas shkaktoi reagime të forta dhe në Bularat u zhvillua një ceremoni gjatë së cilës edhe të ardhur nga Greqia bllokuan rrugën nacionale. Për këtë arsye policia shoqëroi disa persona, mes të cilëve edhe Karathanos që dje u pengua në kufi. Njëkohësisht me ceremoninë me flamuj grek që po mbajnë në Bularat në Gjirokastër, në sheshin qendror të qytetit, janë mbledhur grupimi Djemtë e Laboristë, të cilët me flamuj kombëtar kuqezi, flamuj amerikan dhe këngë kanë demonstruar për disa minuta. Këtë demonstrim proteste kanë bërë për shkak të ceremonisë që po mbajnë atë moment në Bularat, fshatin e banuar nga minoritar grek. Me rastin e festës përvitshme të Greqisë, dita e Jos, janë mbajtur homazhe në varrizat e vjetra të fshatit Boboshtic. Si çdo vit është zhvilluar ceremonia e cila është mbajtur në varre 200 vjeçare të fshatit në nderim të ushtarëve grek të rënë në luftën italo-greke në vitin 1940.
Përveç banorëve, nuk kanë munguar as përfaqësuesit më të lartë minoritetit, si edhe 10 vizitorë të cilët kanë mbritur nga shteti grek, enkas me rastin e kësaj feste. Të pranishmit kanë vendosur kurora të shumta lulesh pranë memorialit të ndërtuar në varret e vjetra të këtij fshati. Dje në mbrëmje, kryeministri Rama dhe fituesi i zgjedhjeve të Kosovës Albin Kurti kanë zhvilluar një takim disa orësh informal në selinë e qeverisë shqiptare. Nga takimi pak detaje janë dhënë, por sot vetë Albin Kurti zbuloi se një nga temat ishte Schengeni ballkanik. Nevojat që kanë qytetarët janë më të mëdha se sa realiteti që e gëzojmë të gjithë. Prandaj ne duam të krijojmë sa më shumë ura, që ata të mos jenë më të varfrit, më të papunët dhe më të nëpërkëmburit në Ballkan. Kryeministri i Arshëm i Kosovës, lideri i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti u takua mbrëmjen e djeshme me kryeministrin Edi Rama. Takimi ishte informal dhe nuk u dhan detaje për të. Por duke folur për mediat në samitin e paqes për Europën Juglindore, Kurti zbuloi diçka nga biseda me kryeministrin e Shqipërisë, e foli dhe për ta ashtu quajturin Schengenin ballkanik. Pres të shoh tekstin që të shikoj se çfarë nuk kupton saktësisht ai. Më ngjan më shumë si një ide se sa një projekt. Diskutuan për çështjet dhe temat që do të bashkëpunojmë, citohet të ketë thënë lideri i vetëvendosjes. Gazetarët kanë dashur të dinë diçka edhe mbi marrëdhënien e ftohur mes tij dhe Ramës, por Kurti u shpreh: "Ne nuk kemi pasur marrëdhënie të çrregulluara, ne jemi njerëz të ndryshëm, politikanë të ndryshëm. Duam që të punojmë që diferencat që kemi të mos rrezikojnë bashkëpunimin ton." Takimi i parë i tij me Ramën që kur vetëvendosja fitoi zgjedhjet në Kosovë zgjati për më shumë se 3 orë. Mësohet se kryeministri i Shqipërisë ka propozuar që në 2 qeveritë e Tiranës dhe Prishtinës të ketë nga një ministër shteti, i cili do të ndjekë zbatimin e marrëveshjeve që janë nënshkruar mes dy vendeve. Qeveria ka marrë një vendim që ende nuk është publikuar, ku përcakton tarifën që duhet paguhet nga çdo ndërtues për pallatet e reja si sigurim nga dëmtimet. Vendimi i qeverisë i ka mbërritur të gjitha zyrave notariale të cilat janë udhëzuar të mos regjistrojnë asnjë shitje banese nëse nuk është bërë sigurimi 10 vjeçar. Sipas vendimit 0.1% e shumës duhet paguar për një dekadë rresht. Plan në kompanive të sigurimit, nëse kjo nuk bëhet, nuk lejohet shitja. Vendimi erdhi si nisëm pas dëmeve që shkaktoi tërmeti, i cili dëmtoi edhe disa ndërtime të reja në Tiranë dhe në Durrës. Ndërkohë, ndërtuesit nuk do të lejohen më të shesin asnjë apartament për qytetarët pa e siguruar më parë për 10 vjet tek kompanitë e sigurimeve. Top Channel zbardh vendimin e qeverisë që e bën të detyrueshëm sigurimin e banesave të reja që ndërtohen nga këtej tutje. Sipas vendimit, në momentin e shitjes së apartamentit, ndërtuesi, zhvilluesi ose investitori i dorëzon blerësit bashkë me pronësinë e ndërtesës edhe kontratën 10 vjeçare të sigurimit. Në të kundërt, transaksioni nuk kryhet nga zyrat e noterëve. Por çfarë kostoje do të ketë kjo mas për qytetarët? Sipas vendimit të qeverisë, tarifa vjetore e sigurimit nuk duhet të jetë më e ulët se 0.1% e vlerës së apartamentit ose ndërtesës. Kjo do të thotë se një banesë me vlerë 100.000 euro do të ketë një kosto sigurimi 1.000 euro për gjithë periudhën 10 vjeçare ose 100 euro në vit. Ndërsa për një apartament me vlerë 50.000 euro, kosta e sigurimit do të jetë 50 euro në vit ose 500 euro për 10 vjet. Edhe pse sigurimi i pronës do të bëhet nga ndërtuesi, kostoja do të bjerë mbi qytetarët që blejnë apartamente, pasi ajo do të transferohet në çmimin e blerjes. Rrjedhimisht, vetëm si pasojë e kësaj mase, çmimi i apartamenteve pritet të rritet me 1%. Vendimi i qeverisë për sigurimin e ndërtesave të reja vjen pas tërmetit të fuqishëm që goditi vendi një muaj më parë. Por sigurimi detyrueshëm i banesave është një projekt i hershëm, i iniciuar nga autoriteti mbikëqyrjes financiare dhe i lobuar fort nga kompanitë e sigurimeve që me këtë mas pritet të kenë edhe më shumë të ardhura. Ndërkohë, banesat aktuale në kryeqytet gjithmonë më shumë po shtrenjtohen. Kjo po ndodh edhe me qerat, të cilat rriten me 50 euro çdo vit. Një apartament 150 euro 3 vite më parë tani merret me qera bosh për 300 euro. Si kemi, Nikola? Ke shumë vite në Tiranë? 3. Një apartament me qera në Tiranë kushton shumë. Jam 23 vjeçe dhe kam 3 vite që jetoj në Tiranë. Për herë të parë në cilën zonë të Tiranës ke jetuar dhe sa ka qenë qiraja? Në Don Bosco dhe qiraja e parë ka qenë 250 euro. Në këto 3 vite, sa shtëpi ke ndërruar? Kam ndërruar gjithsej 10 shtëpi. Dhe çmimet kanë ndryshuar gjithmonë.
Ka qenë 250 euro, pastaj deri vjet ti mund të gjej apartamente të tilla. Tani startojnë me 300 euro. Mund të themi për një mobilim komod. Nikola thotë se në Europë apartamentet me qira janë shumë herë më pak. Kam jetuar edhe një vit në Spanjë. Shtëpia që kam marrë në Spanjë ishte ngjitur me katedralen dhe çmimi i qiras ishte 340 euro në muaj. Sipas agjentes imobiliare Orgerta Bala, në Tiranë çmimet e qiras në vit rriten me 50 euro. Para 3 vite, sa ka qenë apartamenti me çmim më të ulët që ti ke dhënë? Ka qenë 150 euro. Po tani? Është një apartament në rrugën e Kavajës 300 euro. Dhe ka qenë pas shumë negociatave dhe është një apartament kryesisht mund të themi është një apartament bosh. Ka shumë apartamente në Tiranë, por janë me çmimet jo reale. Janë me çmime 500 euro, 700 euro, 800 euro, që janë apartamente 2+1 që një familje shqiptare normalisht si përballon dot. Apartamenti 54 metra katror që mori Nikola ndodhet në zonën e Myslimshyrit dhe do ta paguajë atë 350 euro në muaj. Po hyrja në këtë shtëpi do t'i rëndoj shumë 23 vjeçares. Në bazë të kontratës që ajo ka nënshkruar, duhet të jap 1225 euro. Qytetëdhënësi ka kërkuar garanci 2 muaj, si dhe 1 muaj qira. Në këtë rast agjencia normalisht nga qytetëdhënësi merr 1 muaj qira, nga qytetëmarrësi merr gjysmë muaj. Paga mesatare në vendin tonë është 52.000 lekë të reja, me këto të ardhura mund të paguash vetëm faturën e qiras dhe atë të ujit. Dhe rritja e çmimeve të qerave ka një shkak që ka të bëjë me lëvizjen e popullsisë gjithmonë më shumë drejt kryeqytetit. Ndërsa zonat e tjera të Shqipërisë po rrallohen, kryeqyteti shtohet dhe këtu jeton sot 31% e popullsisë së Shqipërisë. Ndjekim Kristi Gongo. Teksa Shqipëria po pëson vit pas viti një rënje të ndjeshme të numrit të popullsisë, ajo çka vihet re në raportin e Bankës Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim është se dendësia e popullsisë është e lartë, sidomos e përqendruar në kryeqytet. Si për shembull në Kodrën e Priftit, e cila njihet si një zonë ku jeton një numër i madh familjesh korçare. Ndihem si në Korçë, se korçar janë vetë, edhe kjo zona korçar ka shumë. Ma e se i ka nga kolonja në këtër. Jemi një jug të jemi shumë. Kur keni ardhur? Unë kam derë tokën 97 në këtu, kokonozve. Pasaj, ashtu, në 2000, pasaj bërë shtapit edhe ardhme. Që njihet kjo zona këtu? Zona e Kodrë Priftit, për Korçë janë në tërë. Gjithë kjo zona është korçare, janë të rregull, janë të pastër, janë tërë të mirë. Edhe sipas të dhënave të Institutit të Statistikave, Tirana cilësohet si qarku më i mbipopulluar, ku zë rreth 31% të popullsisë së Shqipërisë, duke u ndjekur më pas nga Fieri e Durrësi me përafërsisht 10%. E veç largimit jashtë Shqipërisë, tendenca e lëvizjeve të shqiptarëve shihet të jetë pranë zonave urbane dhe braktisja e fshatrave. Më 28 tetor ishte afati që bizneset në sistemin e TVSH duhet të hapin llogaritë bankare nëpërmjet të cilave të kryejnë çdo veprim. Bizneset me TVSH me status aktiv, organizatat jo qeveritare dhe të gjitha bizneset persona juridik kanë kohë deri të hënën e 28 tetorit për të hapur me detyrim llogaritë bankare dhe dorëzimin e numrave pranë tatimeve. Afati përfundonte me 26 tetor, por duke qenë se kjo ditë është e shtunë, atëherë tatimet kanë lajmëruar shtyrjen. Preferohet aplikimi elektronik, ndërkohë që sipas shifrave zyrtare janë rreth 20.000 biznese që nuk kanë njoftuar elektronikisht, por tatimet thonë se mund të jenë bërë edhe aplikime nëpër sportele që tani për tani nuk janë skeduluar. Atëherë, numri total i tatim paguese që duhet të plotësojnë këtë detyrim është rreth 55.000. Aktualisht kanë plotësuar nëpërmjet modulit të deklarimit elektronik rreth 35.000 tatim pagues dhe kemi ende edhe 4 ditë të tjera për të përfunduar afatin ligjor. Hapja e llogarive bankare është një detyrim ligjor që ka dhe penalitetet përkatëse. Pra, për tatim paguesit që janë persona fizik, penaliteti është 25.000 lekë të reja. Gjithmonë flasim për persona fizik që e kanë detyrimin për të deklaruar. Tatim paguesit që janë organizata jo fitimprurse dhe të tjera të këtij lloji, penaliteti është 37.000 lekë të reja, ndërsa për tatim paguesit persona juridik, penaliteti është 50.000 lekë të reja. Përjashtim nga hapja me detyrim e llogarisë bankare bëjnë bizneset persona fizik të paregjistruar në TVSH dhe shitësit ambulant. Fermerët e Myzeqes thonë se moti shumë i ngrohtë këtë vjesht po i dëmton atyre prodhime të cilat kanë dalë shumë shpejt në treg, duke krijuar mbi prodhim. Temperaturat e larta këto ditë tetorit duket se po japin impakt negativ në fushën e bujqësisë. Specialisti i bujqësisë pranë qendrës së transferimit të teknologjive bujqësore në Lushnjë, Përparim Arapi, tregon se temperaturat e larta kanë ndikuar drejt për drejt që prodhimet të jenë më të shpejta nga koha e parashikuar
duke bërë që të kemi një mbiprodhim në treg. Bimët kanë ardhur shumë herët. Domethënë bima ecën, nuk na pret neve. Ajo vazhdon rritet dhe ka frutifikuar dhe ka ardhur deri në këtë moment që është në pjekjen e saj. Sidomos problemi është me domate trangull që kanë ardhur në prodhim dhe janë në pikun e tyre të prodhimit. Fermierët duhet ndërgjegjësohen edhe vetë, duhet të arrijnë që ta shtyjnë këtë mbjellje, mos arrijnë të mbjellin në korrik. Por a janë në gjendje fermerët për t'i mbrojtur tani këto bimë? Në fshatin Toshkës, kjo familje fermere ka investuar miliona lekë të marra kredi për të ndërtuar këtë serë. Kam marrë 1,5 milion lekë me farë, me helme, me spërkatje, me të gjitha dhe shpresa nuk kemi tani. Ja, fillon vjelja tani. Çmim nuk ka, me 150 lekësh. Kjo do ujë për ditë. Kanale s'kan, çmimet aq bën këtu, i kemi provu, kemi bërë 3-4 çmime. Çmimi tani mund të dalë këtu e 2-3 ditë. Ku do ta çojnë bir? Ku do ta çojnë? Takset i kërkon ai njej. Për çdo gjë. Tani neve ku do ta çojmë? Përballë kësaj situate, nëse ata nuk vadisin serat me ujë, prodhimi do të prishet dhe dëmi për këta fermer do të jetë i pashmangshëm. Mëngjesin e sotëm, i gjithë qyteti i Durrësit është mbuluar nga mjegulla e cila ka krijuar vështirësi dhe në ankorimin në port anijes turistike Sirena me 670 turistë të huaj që ndodheshin në bordin e saj. Sirenat e anijes kanë jehuar në të gjithë qytetin, teksa kërkonte orientim për futjen dhe ankorimin në kalat për shkak të pamjaftueshmërisë së pamjes. Me ndihmën e rimorkjatorit Sirena, ania turistike me gjatësi 180 metra u bregëzua. Ajo po kryen një tur në disa qytete turistike të detit Mesde dhe e mbërriti në Durrës pas vizitës në Kotor të Malit të Zi. Në mbrëmje, pas një qëndrimi 12 orësh këtu, ku është parashikuar që turistët të vizitojnë qytetet e Tiranës, Krujës dhe Durrësit, kroqera do të vijojë lundrimin e saj drejt portit të Argostolit në Greqi, që nga fillimi i këtij viti në portin e Durrësit kanë mbërritur 16 kroqera me 2416 turistë nga vende të ndryshme të botës. Presidenti i Maqedonisë së Veriut ndodhet në Tiranë dhe është pritur nga presidenti Meta. Në konferencën e përbashkët të dy presidentëve, ata kanë refuzuar planin e Macron për Ballkanin. Në të parën vizitë në Shqipëri si presidenti i Maqedonisë së Veriut, Stevo Pendarovski, krahas evidentimit të marrëdhënieve të mira mes dy vendeve tona, nuk e fsheu zhgënjimin dhe zemërimin për mosqeljen e negociatave me Bashkimin Evropian. Unë propozova që shtetet e Ballkanit Perëndimor në periudhën e ardhshme të mbajnë një samit të jashtëzakonshëm kur do të diskutojmë për marrëdhëniet e përbashkëta dhe më pas saj dhe alternativat e zgjerimit. Konsideroj se Maqedonia e Veriut duhet të jetë mikpritëse e këtij samiti. Procesi i ndarjes së dy shteteve asnjëherë nuk ka qenë një pjesë e fjalorit tim politik, sepse mendoj se dy shtetet duhet i fillonin negociatat. Ne harxuam shumë kohë të miqtë tanë t'i bindim se nuk bëhej fjalë për antarësim të plotë, por vetëm për fillim të një procesi që do të vijojë me vite të tëra. Presidenti Ilir Meta, në mesazhin dërguar indirekt qeverisë së kryeministit Edi Rama, ja përmendi shembullin e Maqedonisë së Veriut, që shkoi në zgjedhjet parakohshme. Është e rëndësishme të gjithë të reflektojmë. Kemi një reflektim në Maqedoninë e Veriut përmes një zgjidhje të caktuar politike. Kjo është zgjidhja e tyre, tregon dhe pjekurinë e tyre politike dhe demokratike. Natyrisht që edhe tek ne kanë mjaft të rëndësi të kemi një reflektim të menjëhershëm dhe të lexojmë me vëmendje që duhet t'i kishim përmbushur. Të dy presidentët u pyetën nga Top Channel për idenë e hedhur nga Franca për një partneritet special të Bashkimit Evropian mes Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Ne nuk na mjafton të jemi pjesë e tregut të përbashkët evropian, por ne duhet të jemi patjetër pjesë e institucioneve politike të Europës që t'i miratojmë në vendet tona vlerat demokratike të Bashkimit Evropian. Nëse bëhet fjalë për një retorik politike e cila më vonë nuk do të transformohet, atëherë pranoj këtë. Çdo ide informale që mund të paraqitet apo parashtrohet si një alternativë për të zëvendësuar procesin e antarësimit të vendeve tona dhe të
Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian është e pa kuptim dhe është e pa pranueshme. AI ka pritur në një takim kryebashkiakët e Podgoricës dhe të Shkupit. Tirana, Podgorica dhe Shkupi hapin një faqe të re bashkëpunimi mes tyre, çka do të përkthehet në projekte konkrete. Kjo ishte tema e bisedimeve mes kryebashkiakut të Tiranës Veliaj dhe dy homologëve të Podgoricës dhe Shkupit, Vuković dhe Shilegov. Teksa përgëzoi kryebashkiakun Veliaj për punën e bërë, kreu i Bashkisë së Podgoricës, Ivan Vuković, e cilësoi Tiranën një qytet të mrekullueshëm. Jemi shumë të lumtur që jemi në një qytet dhe vend miqësor. E dim që qeveritë tona kanë një marrëdhënie të shkëlqyer politike dhe ekonomike. Jemi aleat në NATO. Dhe kjo është diçka që duam ta ashtrim edhe në marrëdhëniet midis dy kryeqyteteve. Jam shumë i gëzuar që ndodhem në këtë qytet të mrekullueshëm, që është në ndryshim të vazhdueshëm. Sa herë që kthehem shoh diçka krejt të ndryshme, të re, ndaj përgëzime për ekipin e Tiranës. Veliaj tha se dy qytetet kanë më shumë gjëra që i bashkojnë se sa i ndajnë. Kur kuptoj me Ivanin se sa shumë gjëra të përbashkëta kemi, si mentalitet, si sfida për kompanitë tona publike, për hapësirën publike, për inovacionin që ne mund të përqafojmë me njëri tjetrin, duke filluar nga transporti elektrik, tek biçikletat që ndahen, tek mënyra se si bëjmë fushatat të ngjashme për mbjelljen e pemëve, mund ta themi me gojën plot që ka më shumë gjëra që na bashkojnë se sa gjëra që na ndajnë. Kështu që mezi pres që të fillojmë një bashkëpunim, të hapim një faqe të re bashkëpunimi me Podgoricën. Kryebashkiaku i Shkupit, Petre Shilegov, shtoi se fal punës për përmirësimin e jetës së qytetarëve të tyre, Tirana dhe Shkupi po bëhen kryeqytete si ato të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Fituesi i zgjedhjeve në Kosovë, Albin Kurti, thotë se do të rishikohen të gjitha marrëveshjet e realizuara me Serbinë për të parë se sa ato janë zbatuar. 33 marrëveshje të arritura mes Kosovës dhe Serbisë duhet të rishikohen. Këtë ka kërkuar lëvizja vetëvendosje e cila pritet të udhëheqë ekzekutivin e Kosovës. Kreu i saj Albin Kurti në një prononcim për ekonomia online tha se fillimisht do të shohin se cilat marrëveshje janë zbatuar dhe sa kanë ndikuar ato në jetën e qytetarëve. Do të verifikojmë se çfarë është zbatuar dhe çfarë jo. E duhet të shohim impaktin e tyre në jetën e qytetarëve dhe të nxjerrim mësimet e duhura se si të ecim të sigurt përpara, është shprehur Kurti. Ai thotë se në muajt e parë të qeverisjes do të merren me këtë çështje, duke mos neglizhuar mësimet pozitive dhe negative të këtij procesi të rëndësishëm për vendin. Që Kosova duhet të rishikojë disa marrëveshje, këtë e thotë dhe analisti Armend Muja. Muja i jep dhe rekomandimet se cilat marrëveshje duhet të rishihen, duke evidentuar këtu marrëveshjen për përfaqësim rajonal, të cilën e konsideron të dëmshme për Kosovën. Ai ka përmendur dhe disa nga ujditë që nuk janë zbatuar nga asnjëra palë, siç është ajo e energjisë, ajo për rivitalizimin e urës së Ibrit dhe lirinë e lëvizjes përtej saj, apo edhe marrëveshja për njojën e diplomave. Sonte në gjurmë shqiptare, Marin Mema do të na tregojë një zbulim arkeologjik të jashtëzakonshëm. Këta grumbuj gjigant gurësh nuk janë të hedhur këtu nga ndonjë gurore, e aq më pak fryti natyrës edhe pse duken të tillë. Nën to janë zbuluar varre njerëzish. E ky nuk është një rast i izoluar sepse në Shqipëri kohët e fundit janë identifikuar më shumë se 200 të tillë. Impresioni ishte jashtëzakonshëm. Atëherë kuptojmë rëndësinë e individit të varrosur këtu. Gjetja e këtyre tumave do thonë është ndër më të rëndësishme që ka arkeologjia shqiptare pas viteve 90. Cila është simbolika e tyre? Çfarë fshehin? Përse nuk është folur më parë? Kujt i përkasin këto eshtra? Nuk e besoni, na ndiqni, sepse këto zbulime të panjohura më parë mundet vërtet të ndryshojnë historinë e deritanishme. Sonte në 2010 gjurmë shqiptare e gazetarit Marin Mema sjell një zbulim të jashtëzakonshëm të arkeologjisë shqiptare, i cili ende është i panjohur nga publiku i gjerë. Piramidat e lashta të tokës shqiptare nga Marin Mema, sonte ora 20:10 në Top Channel. Një ditë më parë u lajmërua se kampin e Al-Holit në Siri e morën në kontroll luftëtarët e ISIS që kanë mundur të ikin nga burgjet turke. Në këtë kamp ndodhen edhe fëmijës shqiptar të mbetur jetim. Ndërkohë mediat britanike flasin se luftëtarët e ISIS po hakmeren.
Raportet në mediat britanike për gjendjen në kampin e Al-Holit ku ndodhet dhe 11 vjeçari shqiptar Albin Berisha janë tmerruese. Dhe sa shkruan se me tërheqjen e kurdëve dhe marrjen e tij nën kontroll nga ISIS po masakrohen foshnjë dhe roje digjen me benzinë. Antarët femra të Al-Hizba, e njohur si policia e moralit e Shtetit Islamik, janë lëshuar në një fushat terrori brenda kampit sirian, duke zbatuar ligjet radikale të grupit terrorist mbi popullatën, shkruan gazeta prestigjioze. Më shumë se 10.000 banor të këtij kampi janë të huaj, përfshirë dhe 30 fëmijë dhe gra shqiptare. Al-Hizba thuhet të ketë urdhëruar sulme kundër rojeve, ka djegur tenda dhe ka futur kontraband armë, ndërsa grupi i dhunshëm islamik zotohet të rifillojë xhihadin. Numri i luftëtarëve të tij të larguar prej andej është rritur ndjeshëm, ndërsa ata që janë kapur sërish e kanë pranuar se donin të bashkoheshin me militantët islamik të mbështetur nga Turqia, pretendon The Sun. Ndërkohë sekretari amerikan i mbrojtjes Mark Esper ka konfirmuar raportet e mëhershme se forcat e reja amerikane do të dërgohen në lindje të Sirisë për të mbrojtur fushat e naftës nga ISIS-i, duke theksuar se atje mund të mbrijnë dhe autoblinde të blinduara, e ndoshta edhe tanke. Komentet e Esper tregojnë se disa qindra trupa do të dislokohen në rajon, një mision ky i cili do të realizohet pavarësisht faktit se rreth 1.000 ushtar amerikan u tërhoqën nga zona në afërsi të kufirit me Turqinë, ku forcat ruse dhe turke po kryen tani patrullime të përbashkëta. Zjarret që kanë goditur sërish Kaliforni në Shtetet e Bashkuara kanë detyruar mbi 40.000 persona që të largohen me shpejtësi nga banesat e tyre. Ferri i zjarreve në Kaliforni ka detyruar rreth 40.000 vet të braktisin shtëpitë e tyre dhe guvernatorin Gavin Newsom të shpallë gjendjen e jashtëzakonshme. Skuadrat e zjarrfiksëve që luftojnë me flakët në terren po përpiqen t'i mbajnë ato nën kontroll, pasi kërcënojnë shumë territore në veri dhe në jug të shtetit amerikan. Autoritetet thonë se zjarret pritet të përkeqësohen gjatë fundjavës. Ka disa faktorë që ndikojnë në këtë situatë, nuk është vetëm moti i thatë, por edhe erërat e forta dhe lagështia e ulët, shpjegoi Newsom. Kalifornia ende nuk e kishte marrë veten mirë nga zjarret e vitit të kaluar, që i kushtuan jetën 97 civilëve dhe 6 zjarrfikësve. Historikisht stina e zjarreve në këtë vend fillonte në verë dhe zgjaste deri në vjesht, por ekspertët tani paralajmërojnë për rrezik gjatë gjithë vitit. Shkaktar kryesor të një fenomeni të tillë konsiderohen kushtet e motit dhe ndryshimet klimatike. Raportet në media tregojnë se njëri prej zjarreve në Kaliforni mund të jetë shkaktuar nga djegja e një transformatori. Prindrit e vajzës që u gjet pa jetë mes 39 emigrantëve në një kamion në Britaninë e Madhe kanë treguar se kanë paguar 30.000 pound për biletën e vajzës ose gati $20.000. Të dërmuar, prindrit e vajzës vietnameze që mendohet të jetë në mesin e 39 emigrantëve të vdekur në kamionin e gjetur në Essex tregojnë se si paguan 3 fishin e çmimit për t'i siguruar asaj një udhëtim VIP drejt Britanisë së Madhe. Trafikantët i kishin garantuar se do të ndiqnin një rrugë të sigurt. Pam Tramaj, 26 vjeç, i dërgoi të ëmës një seri mesazhesh shqetësuese, ku i thoshte se e donte shumë dhe se po vdiste pasi nuk merrte dot frym. Babai i Pamit tregoi se kanë paguar 30.000 pound për të bijën, e cila do të nisej drejt Anglisë përmes Kinës në kërkim të një jete më të mirë. Prindrit e vajzës i thanë CNN-it se ishte e tmerrshme për ata mbritja e mesazheve, të cilat e bija mund t'i ketë dërguar në momentet e fundit të jetës. Çifti që i kishte mbledhur ato para me shumë sakrifica, duke qenë se bashk bëjnë vetëm gati $400 në muaj, thonë se trafikantët nuk i treguan se si do të transportohej vajza e tyre në Mbretërinë e Bashkuar. Raportet në media tregojnë se viktimat kanë luftuar për të dalë nga kamioni frigoriferik, ku temperatura mbërriti në -25°C. Policia gjeti shenja gishtash me gjak në derën dhe pjesën e brendshme anësore të kamionit, çka tregon se emigrantët kanë tentuar t'i gryejnë me thonjë. Disa prej kufomave kishin shkum që i dilte nga goja. Kjo është pra drama e madhe e emigrantëve. Ndërkaq ne kemi mbritur në fund të edicionit të orës 15 këtu në Top Channel. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë mirupafshim.